Jesi një qik i ka gotë, ke kështu, do më thonë, pomje, se kështu asë një, kejtë mija i kanë ka kotër, kotër, po më shumë, ke i ka kotër, i kanë tre kotër, Dhe O qikrët një bëllë, këj pas kanë kotër se mutrat e mija kanë dy i kanë. Po Ja, më thëmë, mirë, mirë. ke i gotë i ka kotër i kanë. Djali madh i ka 4 djem, djali 2 i ka 3 djem e një qik, qika i ka 2 qika një djal, tjetra qik i ka 3 djem, që ashtu të shku të Ua, uri. mashallah, pas Tjetra qik një të kemi mejta. qika... U mërë një pa kom pëllu, dhe shkum njës bu pëllu së Një të njës, njësh. një njës të pesë i ko. E i mesa mu ka Ti martu të të pëllu fëmi. Mesa, ke qik. kërkuar katra gjysh. Hej, a ju përshëndes? Kure na përshëndesim, ka gjithë sa më mirë, Po, përndesim. faleminderit shumë ti juve. Përndesim shumë ti, të Jo, të fola momi tani. Përndesim. Ma për bëngoj me zërja! Më të të këshirë. Atuj, dyve prejka. S'kene nevoj njerëz më thonë kur gjonë atime. Më s'fëll një paridhje, më s'bën një paradjukime. Se qita shë poshtë një komend. E thash me qëti në live, anë i në këtina, a ju galdi dhe se dje, ma qëj live-in. Ku, po, plak, plak, vish me rrmejt me të shkuqa. Ndi cudit edhe pleshin me të rrejt, para syve. Ka hu pleshnia, ka hu burnia, ka hu... Krejt, krejt ka nuk. Ma za ma keq. O hi burimi, se di pse mu ka te i kësët, mu që me bo uren. A nështë a kom hej kila, nështë a kom duket vetja pak ma letë. Elfete! Pse bërtet më i te, o, si jam mirë pej veshve. Si jam mirë pej veshve. Prit një bërë një asë vishë të aprovoj, apo më i me bo uren. Rënjë që ashtë të së vishë të aprovoj. Kështu e të i qofën. O kuku njerë. Kuku. Kështu e të i qofën. Këtu me i qofën, mrena. Se, i qita durë të një në të pe, e këtu së njëri pak më naltë. Këtu me i qofën, mrena. A më s'ku ndollë që të nhi e pahiri. Kështë e si. Më vëzdis pa më dhonë kofe mu. Kofe për... Qep kamariri kofe pëse une. Nësë për shëburimin live. Ti me këta ofër. Më e zërë, halo. O, hajtë se kofën e ki pish. Ski nevoj me pagu. Që ju në të një restorant. Halo, me zove! One minute, mi, one problem. Okay, okay. Halo, shpata, halo. Të në kamarire, unë i lojtë gu, të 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 Ajde, fujti tash, fujti shka, më që që të që po që? O, tu ka shtramu syni, o, birë. O, ta hum shë syni, hë.
Halt, halt! Rote Sonne findet die Rolle Vlad. Cool. Dobo! Meksi, Ubo! Opa! Opa! Dobo, Teti! Pse? Pse? Čuješ mě jako Joe Hitch? Čaušky a prita vajskrinšák. Čo? Let's do it, you leave it! This is Sparta! Leute, drüben sind 2300 Menschen. Welcher Maxiti Brezzi Tabi? Leute, drüben sind 2300 Menschen. Schabone! Hä? YouTube ist Gorda? Ohne? Jo, non è niente da con alta. Mi combo fio po folti, un nuk di. In te fuori vet me vejete. Po tipo, tipo fo me chat, per tu chat. Chat. Mu... Chat, kici kici, ham ham. Po chat, jo chani, chat, chat. Chani, kuku hu, ham ham, jo chani. Po chat, chat i bien full chana. Po? Jo, Matschka. Miau, jo. Jo, jo, chat i bien shum chena, shum ham, ham, ham. Edhe une po tham... Ah. Was sagt sie, die so, ich so zu ihr, redest du mit mir? Die so, ja, warum hast du mich gestummt? Ich so, mit wem redest du? Du redest doch mit deinem Chat. Und dann sagt sie, nein, ich rede hier mit meinem... Also Chat ist so, hört sich, wenn man Chat sagt, hört sich das so an wie ein Hund, weißt du? Auf Albanisch heißt Chan, heißt Hund. Chani oder so, ne? Fürs Testo? Heißt Hund. Hau, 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 diese. Stella, guten Abend. Engelchen, Stefan, danke schön. Was ist da los? Hallo. Was ist denn hier los? Jetzt. 1-1, oh unentschieden gespielt, ne? Okay, Triple, Leute, wir haben eine Mal 3. Stella, guten Abend, ich grüße dich. Heine, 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 heine. No, I don't, no, I don't smoke, I don't smoke, I don't smoke, no. 12 Rosen, woher? Was sag, chöre te wand, chöre te... Easy food, se t'kan arrun së larion. Si me pas hi në gjakje, me pas doll nalte a gjokit me t'pry kështu me machin që thuin dhët me fryje me doll nalte sen.